Bashkia e Durrësit renditet e dyta për ngjarësia në vend. Aktualisht, ky institucion drejtohet nga nënkryetarja Emiriana Sako, e cila është e emëruar në këtë post. Por, a mundet të qëndrojë në këtë detyrë një individ që nuk është i votuar bazuar në ligj? Përgjigjen për televizionin Adrianet e jep avokatja Merita Çela Dakovelli. Ligji e ka të qartë, sqaron ajo. 6 muaj nga momenti i vakancës, kryeministri duhet të dorëzojë kërkesën në presidencë për të ribërë zgjedhjet në zonën ku krijohet kjo hapësirë. Duke shtuar se kjo lloj palishmërie në veprime nuk është parë asnjëherë. E para, me sa di unë, nuk ka qenë as në kryetare zonja, por ligji e ka të qartë, 6 muaj nga momenti i vakancës, kryeministri duhet të çojë në presidencë kërkesën për zgjedhjet në zonën ose në njësinë administrative ku krijohet vakanca. Absolutisht, unë nuk di përgjegjësinë që do mbaj kryetarja në detyrë për çfarë është bërë me Durrësin, sepse e shohim Durrësi është i mbytur nga plerat, nuk funksionoi asgjë, do të thonë në kohën e plazhit, shezlonet, pavarësisht se parcelat ndaheshin nga Ministria e Turizmit, pra jepeshin nga Ministria e Turizmit, pam që asnjë nga bizneset nuk kishte 400 metra fiks, po shezlonet kishin zonë, ishin afruar jo 25 metra nga bregu i detit, ashtu si që ka VKM-ja, por ishin shumë afër me bregun e detit, sa që dhe pjesën e qytetarve për të lëvizur të lirëshëm dhe për të shijuar ato ajrin e detit e kufizonin. Kemi parë që dhe policia bashkiake normalisht duhet që ta kontrollonte këtë pjesë. Kemi parë një papërgjegjshmëri të administratës të bashkisë, sepse kur s'ke përgjegjësi politike, nuk ke se si ke dhe përgjegjësi administrative. Megjithatë, kjo varet nga individualiteti i çdo personi. Për pjesën ligjore, për mua është e palishme që zgjatet kaq shumë, pavarësisht se pritet vendimi i gjykatës kushtetuese, por ai është për të gjithë zgjedhjet vendore, pra nuk është për këtë, nuk ke se si pret. Mua më duket, unë kam punuar shumë vite në administratë, me të kjo lloj palishmërie në veprime nuk është parë asnjëherë. Si rrëdoj, nëse qëndrimi në detyrë i kryebashkiakes vlerësohet i pavlefshëm, edhe çdo akt që mban firmën e titullares do të jetë i tillë. Kjo është rrëdhoje të gjithës dhe duhet i nështrohet një procesi. Nëse dele pavlefshme mandati në kohë zgjati i kryetarës së bashkisë, pavlefshmëri absolute pastaj marrin të gjitha aktet që kanë dalë nga personi që është në kushte pavlefshmëria. Duke sjellë në vëmendje projektin Velera, aktivistja durrësake saktëson se nuk është zbatuar vendimi i gjykatës për ndërprerjen e punimeve gjatë kohës që çështja ishte në proces. Kur nuk zbatohet ligji nga institucionet shtetërore, çfarë pritet nga individët? Nga pyetjen avokatja. Me sa di unë, gjykata ka pas pezulluar, ka pas se duhet ta kërkoj pala që investohet në gjykat, masën e sigurisë, por dhe gjykata duhet ta bëj kryesisht dhe për objekte që ndërtohen, për mua, sepse nuk ka më efektshmëri nëse gjykata nuk vendos masë sigurie, o projekti vazhdon dhe nuk ka efektshmëri vendimi gjyqësor. Por nuk është dhe ka pas vendosur për një krah të projektit mas sigurie. Dhe në fakt u punua që atë ditë, pra ju shit karshelik gjukatës, ashtu si çdo vendime, ne imi në përditëshmërin tonë, do njerë na duket vitja dhe të pafuqishëm, sepse nga institucionet vazhdohet duke i bërë karshelik vendimeve të gjukatës, duke i njëruar dhe kur nuk zbatohet ligji nga organet shtetërore, që janë të parët që duhet të zbatojnë, çfarë pret nga individët, se shteti duhet japi shembullin personal, është ai që miraton ligjet, është i pari që duhet i zbatoj dhe njerëzit pa diskutim që do marrin shembullin, mund t'i kërkosh një qytetari zbatimin e lishmërisë, ndërkohë që ti si shtet nuk zbaton asnjë lloj lishmërie. Kështu që mendoj që e more përgjigje. Nga ana tjetër dua të them si unë pata bërë edhe një koment diku që për lidhur me Velierën,
Këtë vjet pati turistat të dua, shifnin fotot të turistve, shifnin dhe fotot e atyre që reklamojnë Durrësin dhe nuk pash asnjë foto keveljera, se ish kryetari i bashkisë në për studio televizive e reklamonte më të madhe që kjo po bëhet, më thonë një investim aq i madh sa që Durrësi do i rëndoj në vite dhe mos ketë asnjë lloj vlere, do të thonë edhe sikur të ketë vlerë zbukuruese, ta zëm si tek shtëpia tona mund të vësh një zbukurim në një mobilje kur ti një s'ke krevat të flesh apo s'ke tavolin të hash buk, Durrësi ka nevojë për shumë gjëra. Por këto investimi i veljerës është si investimi që jo është bërë nga për ato këngëtarët që vunë në për që ishte një gjë, mund të ishte një gjë e tepërt në moment, po ishte një gjë e këndshme dhe në fund fundit ishte një shumë lekësh e paguar nga xhepat e taksa paguesve Durrësak që sot rrinë në përcepa pallatesh të hedhura si gjëra të pavlera. Unë nuk e di, do të thonë, duhet nga organet kontrolluese, kryesisht Kontrolli i Lartë i Shtetit, sepse auditet që janë nëpër institucione përgjithsisht bëjnë lojën e institucionit, që nuk duhet, sepse nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie ligjore, por Kontrolli i Lartë i Shtetit duhet të shikojë këto gjëra, a ka një vendim të Këshillit Bashkiak për t'i nxjerrë jashtë përdorimit këto monumente apo statuja apo se nuk e di, do të thonë mos t'ja vëmë emërtimin pa sens, ka një vendim të Këshillit Bashkiak për t'i nxjerrë jashtë përdorimit dhe ka një grup që është ngritur për t'i hequr, se ato ajo është rrjedh e disa procedurave administrative, pra ngrihet një komision, i vlerëson, ai komision thotë që nuk duhet, ndërkohë që ne dimë që ajo nuk ka lidhje me përdorimin, sepse s'ka se si del jashtë përdorimit një statuj. Kështu që janë lekë të shpenzuara nga taksat tona që nuk i dhim se në askujt, sepse askush nuk mban përgjegjësi. Ne kemi kryeministrin që nisë të thotë që unë e kam mik, që nuk mund tjetë një deklarat politike, ti nëse ke mik nuk mund të dalësh me deklarime, mund të ambash në konfidencë miqësin, por ligj është ligj dhe duhet zbatuar nga gjithë. Ne nuk jemi një vend i botës së tretë, që në çdo vend botës, por ashtu po, në çdo vend të botës, prandaj janë vendosur ligjet dhe ligji ka qenë edhe një nga format e zhvillimit të shoqërisë njerëzore, janë bërë për të zbatuar. Dhe nëse shkelen, atëre koca miratohen. Në kundërshtrimin e qytetarës, por më së shumti të taksa paguesës dhe aktivistes, Merita Çela Dakovelli shprehet se në qytet nuk funksionojnë shumë gjëra, duke veçuar dy nga problematikat më të mpreta që shoqëruan edhe sezonin turistik, krizën e mbetjeve dhe mungesën e infrastrukturës rrugore, pa në shkaluar ndërtimet pa kriter në qytet. Do të zhvesh veten nga pjesa, do me thënë, sepse duke kapur nga këndvështrimi e një pjesë të pjesës opozitare, sigurisht që gjërat i shef, ose para gjykohesh që i shef me lupë, po lupa nuk të regon gjërat të paqëna, thjesht zmadhon ato që janë ekzistuese. Unë jam qytetare dhe ne jemi të gjithë qytetarë të Durrësit. Plerat i pam që unë e kam denoncuar dhe në intervistat që kam dhënë gjatë kohës të fushatës, që shtohen koshat e plerave dhe nuk hiqen plerat, dhe me të drejtë shumë eksponent të opozitës e kanë ngritur me forcë që mbas kësaj, duke u bërë plerat mullar, po përdor një jargon popullor, bëhet me qëllim që nesër kur të fshihet, do të thonë mbas bërjes së një afere, pra ti jepe dikujt me konsencion pastrimi i plerave dhe mos të kërkohet llogari, sepse populli do thojë shqyqy që u pastruam. Ndërkohë që shqyqy që u pastruam, po me çfarë kostoje pastrohemi dhe kush na pastron? Dhe unë mendoj që kjo bëhet qëllimisht,
se shërbimi i plerave nuk është një gjë që na vjen papritur, siç vjen një emergjencë. Ndërkohë që dhe emergjenca nuk je familje, që të erdhi razjari, ti je institucion. Dhe institucioni prandaj ka disa instrument, sepse parashikon që në fillim të vitit dhe parashikon jo në mënyrë normale, po kur themi parashikon, parashikon dhe gjëra që ndodhin rastësisht, një rënje zjarri, një tërmet, janë të gjitha të parashikuara. Unë të thash që kam punuar në institucione shtetërore dhe ne në fillim të vitit kalendarik miratoi buxhetit dhe çdo zë dhe gjëra që ishin fatkeqësi natyrore që nuk parashikohen në mënyrë të anuale, por parashikohen, prandaj është ai nëpunë si përgjeshëm për të parashikuar dhe ato që mund mos ndodhi, por nuk do shpenzohet ai fond nëse nuk ndodh kjo fatkeqësi, por ama kur ndodh, ky fond është aty dhe është për këtë gjë. Prandaj është shteti dhe duhet që ti kishte parashikuar. Do të thonë, për mua nuk funksionojnë shumë gjëra. Pjesa e pastrimit, pjesa e sinjalistikës, po të shikosh, unë do t'jap vetëm një shembull. Në pjesën e hyrjes së dursit, tash janë vënë, është nxjerrë edhe kjo moda e atyre siçilima, do të thonë atyre pikturave që janë vënë. Dhe tek pjesa e pallatit, se ajo është tipike aty, prandaj po kapem aty. Ke vijat e bardha, sa mbaron pallati i Dovanës, që çdo qytetar dursak e din se ku është. Pastaj, 10 metra nga ajo, është pjesa e me lule, dhe 5 metra mbas pjesës me lule, janë vijat e bardha. Në bashkëpunim me policinë, kjo nuk mund të jetë vetëm iniciative bashkisë apo një qytetari që të pikturoj. Kjo duhet jetë në bashkëpunim me policinë. Nëse ka vija të bardha këtu dhe 20 metra nga këtu kanë qenë vija të bardha të tjera, pjesa që vjen nga stacioni i trenit BKT-ja dhe kalon tek ish ekspozita. Kjo pjesa që është për me lule, duhet të kishte sfumuar këto dy pjesët e tjera, pra, se unë e shoh edhe si përdoruese e mjeti, ndalojmë të vijat e bardha të parët, pastaj qytetarët e konsiderojnë dhe këto vijë të bardhë dhe kalojnë aty, pastaj qytetarët e tjerë dhe ty të bie pa filluar mirë të eci makina, do frenosh për sëri, dhe kjo mjetin e dëmton, qarkullimin e ngarkon, dhe nuk është vetëm këtu, po ty të bon për para zgjedhjeve disa rotondo në Durrës, që çfar ishin ato mund të, organizimi mund të ishte shumë i mirë me semafor. Unë mendoj që jemi ndër të vetmit qytete që kemi vetëm 3 semafor që funksionojnë, semafori ke pjesa e stadiumit, semafori ke pjesa e kënetës tek rruga që është bërë mes për mes kënetës, dhe semafori në hyrje të Durrësit tek para karburantit. Vetëm 3 semafor, po jemi qyteti i dytë më i rëndësishëm i Shqipërisë, dhe qyteti që ka një mbingarkesë të jashtëzakonshme se është porti. Kur kalojnë kamionët në mbikalimin e portit për të futur në port, do me thënë gjithë ngarkohet gjithë trafiku që të rruga paralel me portin. Dhe jemi i vetmi qytet, mendoj unë, në botë, që ka investuar për të ngushtuar rrugë. Në çdo vend të botës investimi bëhet për të zgjeruar rrugët, sepse me kalimin e viteve ne kemi qenë shtëpia pa automjet dhe janë bërë me një automjet apo me dy automjete, kemi qenë shtëpi me një automjet dhe janë bërë me 2-3 automjete, se zhvillimi sjell dhe nevojën për të dhe mirëqenia, por është edhe nevoje për diçme, ne shohim që nuk është më luks, nuk mendohet si luks, po mendohet si domosdoshmëri, dhe ndërkohë që shtohet numri automjeteve, ngushtohen rrugat. Tjetër gjë shoh që unë kam qenë antare KRT-je në disa vite dhe
zbatoj ligjin, nuk them që zbatoj 100%, sepse mendimet janë të ndryshme, mund mos bëhet me qëllim për shkeljen e ligjit, por ashtu e gjykon dikush, e interpreton ligjin apo rregulloren e urbanistikës, por parimisht shifej të zbatoj rregulloria. Ti ke gjithë zonën A që nuk duhet të ndërtohet sepse është zonë arkeologjike dhe kur ka që zbulojnë monumente dhe mund të kërë disa raste që janë zbuluar monumente dhe janë zbuluar brënda natës, si që ke rastin tek Veljera që unë nuk e di, do me thonë unë kam parë vetë që ajo pjesa e xhamt aty, ajo avulloj të gjitha dhe ti nuk shef, nuk të kryohet as një loj për shtypje dhe nuk është vën as një tabel me një informacion për historikun asaj e aty monumenti që ndodhet aty. Për avokatën, shkelja ligjit mbizotron në administratë. Konkretisht, punonjës janë të dënuar, apo janë në proces penal, janë përzjedhur si në punës të bashkisë Durrës. Si tani, nuk mendoj që kanë ndodhur ndonjëherë, deklaron avokatja Merita Çela Dakovelli. Pabërgjeshmëria është tek pjesa e administratës, që disa punonjës të administratës, kjo është bërë mediatike dhe nga kryetari i Partisë Demokratike e Dega Durra, zoti Ferdinand Gjaferi. Në çdo rast që kur bëhet transparentë dhe emra dalin në faqen zyrtare të Bashkisë Durrësit, që punonjës që janë të dënuar apo që janë në proces penal, janë përzgjedhur si nënpunës të Bashkisë Durrësit. Ndërkohë që ligji për nënpunësin civil dhe vendimet për nënpunësit civil, për pranimin në shërbimin civil, në kritere thuhet duhet një vendim, një vërtetim për gjendjen penale të nënpunësit konkurues, janë raste që janë që dihen publikisht dhe që vërtetohen shumë thjesht dhe me dokumentacion sa po të fusosh emrat në faqen e gjykatës apo të prokurorisë që janë në proces gjyqësor dhe bashkia i ka bërë pjesë të punojësve. Shumë të tjerë që me bachelor janë futur, ka shumë raste që unë kam ndjekur të nëmpunësve civil të komunave dhe bashkive apo dhe ne, unë jam një nëmpunëse civile që kam dalë nga restrukturimi dhe nuk më është dhënë ende dëmshpërblimi që ma jep ligji dhe kam një vendim të kryetarit të institucionit të Këshillit të Qarkut që më takon një vit të marrë rrogën dhe kam 6 vjet që nuk e marrë. Më desh të ta kërkoja gjyqësisht ndërkohë që kam vendimin. Pra, a ka pa përgjegjshmëri dhe pa lishmëri më të madhe kur një zyrtar shteti nuk ekzekuton vendimin që e ka dhënë vetë? Kështu që nuk mund të, do të thonë, është pa diskutueshme shkelja e ligjit dhe si tashti nuk mendoj që ka ndodhur ndonjëherë.